nxënës të ndërua, para jush do të mundohemi me zgjidhje këtë detyrë mjaft interesante që ka të bëjë me pozitën e dy rrazëve në gjeometrinë analitike, pra, në përgjithësi. Pyetja është, shqyrtoni pozitën reciproke të dy rrazëve k(n) x² + y² - 8x - 18y + 93 = 0 dhe k(d) x² + y² - 8x - 8y + 23 = 0. Për ta zgjidhur këtë detyrë, ne spoj rrazët e dhënë të t'i kthejmë në trajtën kanonike apo standarde. Siç e dim, trajta standarde e rrethit është x minus p ket katror plus y minus q ket katror barabart me r në katror, ku pika q me koordinata p q është qanta e rrethit dhe r është rrezja e tij. Për rrethin e parë k ne kemi x minus, and marrëm në gjysëmën e koeficientit para x-it është 4-shi, kënë 4-ur, plus y minus mom, kënë 4-ur, minus 16, minus 81, plus 93, barabart me 0, ose x minus 4, kënë 4-ur, plus y minus 9 në 4 ur minus 16 minus 81 bojnë imbledhme, po 16 e 81 97 minus 97 plus 93 minus 4, ku dhe në unën e djallë bojnë 4. Po rrethi këni e ka qëndën qëni me koordinata 4 9 edhe rrezen rëni e babart me 2. Gjajshëm veprujme dhe për rrethin e dytë KD kemi. Shkojmë x minus 4 ket 4 plus y minus 4, pra y minus 4 në 4, pastaj i zbëjësmi 4 e gjymtyrëve të dy mlezëve të dytë në përklapa, minus 16 minus 16 plus 23 barabart me 0, ose x minus 4 në 4 plus y minus 4 në 4 minus 32 plus 23 bojnë minus 9, ku dhe në omën e djallë bojnë 9. Pra për rrethin e dytë kemi që dyshi është me koordinata 4 4 dhe rë dyshi është 3. Atëherë, për ta konstatuar pozitën reciproke të këtyre dy rrazëve, do të shkojmë ta gjojmë shumën e rrezeve të tyre. Po rn plus rd, siç po shihet, është 2 plus 3 është 5. Mandej, qn, qd, po distancën e me qendrave, është e barabartë me r 4 ure, 4 minus 4, këjt në 4 orë, plus 4 minus 9 në 4 orë. Kështë të babartë me, pro 4 minus 4, 0, kjo eliminohet, 4 pa 9 minus 5, 4 25, që është në fakt 5. Pro, na doli që qn, qd, e babartë me rn, plus rd. Kjo dhe me thonë që, po, i shumë i figurën, dhe me thonë që rrathët takon nga jashtë, po, kjo është qëni, kjo, qd, rëni, rëd. Pra, përfundimisht mund të konstatojmë që rrathët edhe takon nga jashtë. Ju faleminderit shumë.